të njëjta çmime tani. Por nëse vendoset të VSH-ja, biznesi vogël mund të arrisë pak apo sa më shumë. Dhe sot kshu ka qen, TVSH-n dhe çmimi ka qen njësoj, si ky me TVSH dhe si ai që prezumoi pa TVSH, sepse ka të inkorporuar TVSH-n me zotrin. E ka blerë me gjithë TVSH pavarësisht se nuk është shkarkuar me letra. E dyta tash me lojë ta mbaroj dhe këtë pranon dhe këta. Çmimet s'ka për ndryshu prej TVSH-s. E dyta jemi ne jo këta. Tani këta janë këta, ne jemi ne. Po biznesi na drejton mua, mu drejton. Kjo është një ndërhyrje sakt dhe kur e ka bër PD-ja në kohën e saj, e çoi nga 8 milion në 5 milion. Tani pripra, jo ne ta mbaroj. Po thuaj shpejt. Problemi është që këta sa herë kanë turbulenca politike, fillojnë të i kthehen si forcë djathtë skemave populiste. Atëherë absolutisht Partia Demokratike, duke mos nuk duhet Partia Demokratike, shko te qytetari, bulere Partinë Demokratike. Nuk na serove çdo. Të pyeta atë rrit çmi qytetari. Jo, do të të çmi. Po shumë era Partia Demokratike. Qytetari do vazhdoi ta blej, aty ka blej me një ditë çmim, se ndryshe çmimi do ishin ndryshe. Kosto administrative. Shumë tipu shkon në një dyqan dhe ka me TVSH. A blej një ditë produkt si dhaj që e kishte pa TVSH. Por kush do t'i paguaj? Pik, kaqës, kush do t'i paguaj? Kto do të ken? Jo, pse ka një fat? Pse ka një perceptim që në dyqanet e vogla të biznesit një qytetare ble pak më lirë se në dyqanet e mëdha? Pikat e shumicës do të dyqanet të mëdha nuk është e vërtet. Tani, tash, nuk është e vërtet. Por e kanë monopolet kundër rregullave të tregut. Po tani, po 1 minutë ta mbaroj. Ose po bëni. Po 1 minutë ta mbaroj, po. O se si mburs këtu gjithë të fol me gishtë. Stop, stop, po. Tani. Po stop më së zinit gjithë, 1 minutë, po. Rregulli pa